Kryeministri i vendit Edi Rama ka hedhur akuzat të forta ndaj Bashkimit Evropian, i cili sipas tij po mban peng Kosovën, Shqipërinë dhe rajonin. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti është treguar i rezervuar dhe diplomatik në fjalën e tij, sa i takon mosliberalizimit të vizave nga Bashkimi Evropian. U zhvillua ditën e sotme në Tiranë mbledhja përbashkët e dy qeverive të Shqipërisë dhe të Kosovës, ku në agjendë ishte në shkrimi 14 marrëveshjeve. Tre janë më të rëndësishme. Gjatë fjalës së tij në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive, kryeministri Edi Rama ka hedhur akuzat të forta ndaj Bashkimit Evropian, i cili sipas tij po mban peng Kosovën, Shqipërinë dhe rajonin. Sipas Ramës, mosliberalizimi i vizave për Kosovën është një tur për Bashkimin Evropian, ndërsa shtoi se mini Schengeni Ballkanik është një valvul shkarkimi që sjell më shumë punësim dhe mbi të gjitha njohje të Kosovës nga Serbia. Nuk mbetet vetëm të përsëris që mos liberalizimi i vizave për Kosovën është një turp për Bashkimin Evropian, një turp i pa shlyshëm dhe i pa justifikueshëm, përsa ko mos liberalizimi i merituar, jo sot, por prej disa kohësh, mbetet në fuqi, jo për arsye se Kosova nuk ka bërë detyrat, por për arsye se Kosova është marrë peng i dinamikave të brendshme në vendet caktuara të Bashkimit Evropian. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti u treguar rezervuar dhe diplomatik në fjalën e tij sa i takon mosliberalizimit të vizave nga Bashkimi Evropian. Si që tha Kryeministri Rama, mbetemi vendi i vetëm në region pa liberalizim të vizave. Po mundohemi që gjatë kërkesës tonë që ne të kemi liberalizimin e vizave sa më shpejt, të mos e shajmë shumë bëjen, por të tregojmë vendosmërinë tonë që të mbajmë të plotësuara, edhe mirë të plotësuara, të 95 kriterët që e kemi plotësu në vitin 2018.